Ushtarët kanadez kanë hapur zjarr kundër militantëve të shtetit islamik në Irak gjatë fundjavës, në atë që në përgjithësi konsiderohet të jetë aktivet mbrojtjes. Generali Michel Rulon, komandant i forcave speciale të ushtrisë kanadas, tha mbrëmvon se ushtarët ishin duke i vizituar linjat e frontit së bashku me forcat e Irakut, kur kundër tyre u hap zjarr. Ushtarët kanadez që kanë për detyrë servitjen dhe këshillimin e ushtrisë irakiane në luftën e tyre kundër militantëve të shtetit islamik ishin në ball për të ndihmuar gjatë një operacioni irakian. Generali Rulon tha se kanadezët kanë përdorur të shtënë snajperike dhe i kanë neutralizuar pozicionet armike pa psuar viktima. Kjo është goditja e parë apo shkëmbimi i parë i zjarrit në terren mes ISIS dhe koalicionit ndërkombëtar.